që nga dalja e Donaldit nga shtëpia më e famshme në Shqipëri dhe ndarja nga Beatrix u përfol për një bashkim të mundshëm me Borën. Pas lajmeve të shumta, Bora ditë më parë reagoi revoltuar për të gjithë ato që po qarkullojnë në media, duke thënë se asgjë nga ato nuk është e vërtetë. Në anën tjetër, Donaldi në një koncert në Gjakov pyeti publikun se kujt ia dedikonte këngën dhe pasi të gjithë njerëzit i thirrën emrin e Borës, ai u kërkoi që t'ia bënin tag asaj. Por edhe pas fjalëve të Donaldit se po bën çmos ta rikthej atë, prezantuesja ka bërë një veprim që nuk do të pëlqejë as pak fansave. Kështu së fundmi, ajo ka hequr nga Instagrami nënën e Donaldit. Bërë xhirën në mediave sociale javë më parë lajmi se ajo ka filluar të ndjek në këtë rrjet social të emrin e aktorit, e cili sapo ishte bashkuar Instagramit. Dhe krah Romeos, Donaldit dhe vëllait të tyre Mario, ajo ndiqej edhe nga Bora. Por duket se kjo e fundit e shpenduar dhe ja ka hequr asaj following. Në listën e personave që Bora ndjek, nuk është më nëna ish partnerit të saj. Në këtë veprim mund të ketë ndikuar fakti që u komentua shumë në rrjetet sociale dhe Bora ka dashur që të mos krijojë aludime të kota, por nga ana tjetër nëna e Donaldit vazhdon ta ndjek prezantuesen. Në mesën 22 personave që ajo ka follow është edhe Bora.